E pas kanë pa vet, baci në osman, që është me fitu në shqiptarët, tha Piu Kalzaj. Në shqiptarët për me fitua, pa burri mirë i mesëm, tha, do të i natin me sitë ma shpine. I natin me sitë ma shpine, ta ne me jetë ma shpetë. Shumë, s'ka në ma shumë, ha? Po i nati nërmje veti, i nati me vlau, i nati haku, baku, pësku me të bazanaku, vlau të tapa rap, e vala, e me dhe që nga ka zetë në isma. E ka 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 në shku një në isë, o mirë, mërë po, e pas ka pa vetë, o mi ka ki e dru. Thët po, bre, me kam dru, thët po, s'po t'i shaku në bëra shrup, thët i kom 4 djelë, thët anë, thët i kom 4 parti. Kur roke nërmje veti, dhe loj s'ka që i rripe si zeti mrena. Apo më është aqa. Flake që ojnë, dhe s'ka përshme blejt rruhes. Apo në loj, bëllë mirë, s'ka s'ka në zeja në gjyshi, apo ja ka po ojrin, po ojnë. Edhe, në këtë mretit, kur akon kadia, pas ka pavijedh njoni edhe në zonë. Ajnë me detë, ajnë. Po, ajnë ki pas një nëndorë të këpëtë. E që ojnë të kadia, edhe këmë me mene që ka me pështuë, masi në luftë, thëtë ka dhja, rrinë koma atë, rrinë ajë. Thëtë zëtë, qa ke bo, thëtë, më kanë zonë të vjetë, thëtë, po në e më konë, thëtë, këmë liftuë, thëtë, këmë mytë, zdiso, hasëm, thëtë, frante, i këmë një mua, thëtë, e këmë putë dorën, thëtë, qëre. Unë e për të puthi, qa dorën që i ke mytë hasëmit. A që të që ke këputë më rrinë, po të këputi këtu, se vë lohë, s'ke vjëdhë punë i mërë të është. Edhe tha, që në the e këputë në këtu. Pa i rezu. Nuk kem ka dina mua, pa i rezu atim. Ploku pak pa dekja, u pas ka palon amanet djelve. Që ti pak pa dek, su lehet amanet. Po, nese, që amë dhe po. Dy fjallë, gjithë. Morën pas ka pa thonë. 89 vjetë, 90, pak pa dekët, qërë djelem. Vesh mi avlu dy fjallë amanet. Qa kini, kini, qa s'kini e vëlla? Thotë, dy sene pas në bojtë, badi hava. Qa, thotë, tutën një. Edhe mërzin dy, thotë, badi hava e pas në pa bojtë. Kur s'kum nërec, jëm nërvozu me rëmë të shmis, jëm i dhnuaj, edhe s'pas në pa nërec e këtu më si boni, se t'i bëni një një gjopë. Shra Zotin, ka ka koni me që më bërë për qyshja. Një unë ja pas ka pa lukë di shohë që atë poshë Zotin a kje, dhe të me vizet bilenja dhe të aranizet se po më vyjnë. Dhe të mësëm përbej se pashra Zotin a zi pas kam. Një pashra që po kërështë. Na i morëm tash me që të farë kartinë, na po mërveshë. E, mirë bëllë dhe një për kalëzojnë mësa, shkon burri, në malë, po, Kristina, por, ishë bo lëmë, lëmë, e s'gëzoj këtë tha me i qitë, e di, e qëtë, qysh mundet, po e qëtë bëth prapë. Bëth prapë, krejtë bëth prapë i ka qitë. Kje tha njoni, ane njoni, knej, me në dhe vjetha përshej, ko ishë i dhe që gjopë të mërë ko ishë i. Kumë po, qas, kumë po, kumë po, more bëth prapë, a bëth prapë, krejtë. Tha kje dyrë. Tha që jesë ka mesë, dhe tepë se s'kishë dyrë, tha ku me nalë para prezorja. Këtu në ere, na druti bëshën, këshën me marë natën, si bëshën, to hëshën gratë e dhe në sabah, njësjet ke. Se i kërë, buan të ledhë, dhe vishën atat, nesërët apet shko. Zëtë dim në të boj tash, ja kam bo me trëngë, ja kam bo me vizët, ja kam bo me bizët, edhe kukatën. Pa që që pa tëmë, pa i pashra zotin. Dhe pashra rizane zotit i Allah mërë e komën atë. Po, vashërë. Po, a flosëm pak? Po, valo. Po, bukën hasdet në zetë. Po, kulas e pitare. Po, mishin hasdet aty. Po, pullat pista. Po, qka jo tëna me struj, me uj, masina dhe se qëna të tërë dhe... Njërë i tha, më ka lodhi masin, tha të punu e tesha, tha është më ba... Pse e rrë ato ti, tha është karohise. Tha, po, përvesh, më së të zgatë më është zoti, ju në dëroft, juve, falinderit shumë.